E gjithashtu Zeinul Aja Kupi, kënaqësi të kemi ndërruar, njohës i zhvillimeve politike. Faleminderit shumë që jemi ne. Faleminderit. Vetëm pas pak do e bashkangjesim me avokatin e ndërruar zotrin Spartak Ngjela për të komentuar gjithë raportet Kosovë-Serbi, gjithashtu me detajet e kësaj seance të zhvilluar në OKB, por fillimisht e nisim me studion. A jeton, si e shah një politikan serb i cili thot mos e votoni kryeministrin e Kosovës, i bën një farforme nder kjo atij? Po, ajo seanca në Këshillin e Sigurimit të OKB-s u pa shumë qartë se servisi i dhimbje ke Rasi Banjsës dhe ministrja e jonë e jashtë me zona Gërvala Shfarcë u mënu edhe u përpjek me thonë një gjendë reali që ka thonë këtu në... Po se është si paracitë, tha diçka? Po, ashtu nuk ishte niveli si mund të ishte edhe si që takon një nivellit të lartë ka Kosova shumë kuadrë matë mira se ajo, po si do qëtit ta e në ministrat e qeverisë të Kurti dhe... Po si do ta kuptojmë një politikan sërbë që thotë mos e votoni një Albin Kurtin, sepse kjo detaj më bëri shumë për shtypje. E kuptojmë si ndërë që po i bën Albinit, apo e ka me të vërtet gjyriqe? Po e ka edhe ato, edhe tjenë ashtë të përzimit të dyjat, po ma shumë e ka se një lej kinë se tash Albin Kurti nivellit të njështë të Radoqiqit dhe të këtine, se këta njëjtë, si kësë e aj njëjtë janë atje në Sërbibi, që i kanë marë pozicion tjera dhe kësë ka marë pjesë në rrasën e Banjsës, se kretë një vi janë të Vuqiqit dhe këta janë lojtartë dhe argatë të ty në Vuqiqit. Në fakt, nuk është edhe hira parë që Gjurić meret me politikanët Kosovarë, ta zëmë kur është të trekur zvarë atër për të resa nuk zbatoj urdrin e organeve po institucionve Kosovare për mështiju në Kosovë, e kishtë të pasquaj Turka Driveselin si qytetarë sërbë. Që që e ka këtë, në base e ka me pushtetin Kosovarë, dhe në këtë rast i thot Albin Kurtit, apo qytetarëve shqiptarë si kur ta dëgjonin të ardhme, para mendoj e sa absurde do të ishte, përshkak që si pasi po i pengon që sërbët atja, apo qka? Këto, ata mardhen me dëtyra strikte, kur të folim për në raport me Kosovën, gjdo politikanë së pa marë parasyshë, sidomë këta lista sërbë, që ja ka që orientuat të gjitha e rasti Banjsës, ju ka ndalë pidore shumë se anë paret njerëzit e vetë kriminal dhe nuk pëmund me funksionumu atja dhe gjojnë njëra alternativa atjera për misionimu institucion dhe Kosovës dhe njerëzit e Kosovës dhe këtë e përmene dhe Zotë i kronë se veç i bojnë një farë nere se qytetarët të Kosovës e din kënë votojnë dhe i shojnë sukseset e shdo qeverisë dhe fundë. Po nëse i bojnë dera, a i bje se po i përshtatët servisë Albin Kurte? Po jo, nuk i përshtatët, po ata format se gjdo qytetarë kërë qëkon me vëtu e din dhe e shetë gjdo politikanë të Kosovës të e vlerësojnë dhe e votën atën, po ato jënë ambicit të servisë gjdo mënyrë me dëmtu Kosovën dhe politikanë të Kosovës dhe këtë smunja kanë me mujtë me arritë gjdo aspekt dhe gjdo mënyrë, unë e shpresoj ma shumë një tendencë për me bindë sërbet e Kosovës që na imi këtu i ofër juve dhe me një politikë të shekullit në nëmëdhej dhe që ka më sërbija. Pra, më shumë për thua se është propagandë politike, sësa që tha diçka... Propagandë politike edhe vetëm për joshje, për sërbet, mi thonë që na imi këtu, që jenë këtë një blof katastrofal dhe nuk besoj që ka me ndo një efekt, për ka me shku si rutin dhe mund të harrojë. Në fakt, u përmendo një tjetër ishë politikan të quajmë kështu, por në fakt tashmë i vdekur, bëhet fjarë për Oliver Ivanović, duhet kaloj të kafërdita për të analizuar bashkë atë që tha në fakt Ministria Punëve të Jashtme Gërvala Shfarcë, teksa shfaqë një fotografi të Gjurić dhe Radojqis duke pirë bashkë kafe, tha se të dytë akuzohen pra për vrasjen e Oliver Ivanovićit që në dërtjera e quajti politikani më ishquar sërbë. Në fakt, nëse analizojmë edhe të bëmat e Ivanovićit, a i gjithashtu akuzohet që ka torturuar shqiptar dhe shumë se kaq? Shumë e vërtet se Ivanović ka pas akt akuz për atë që ka bërë shqiptare në sekuitohet në veri mas luftës dhe për këtë është dënuar, po fatkeqësisht një deklarat të tilë kemi pas kur në sekuitohet edhe Albin Kurti e pacu në piedestal figurën e Ivanovićit në një nga privetorit e ti të vdekjes, duke e bo hero njerin që kështë e vra shqiptare. Dhe më thonë kjo ka qenë diçka absurde, si që ishte absurditet edhe deklarata e Ministres Gërvala mbrëm në Këshillin e Sigurimit që nuk tha kur gjë të rejtë diçka
asaj që ja majti ison i kryeministrit ka vrasë pare. Edhe një herë jeton? S'është vërtetuar ka vrasë, nuk u bë fjalë. Ka torturuar, ne kemi pasur një ish gazetare këtu që e ka parë me sy të saj. Dokumentuar që ishte udhëheqësi i rrugëve të Urës. Deri sa të shkollë ta gjykimi i përfaqëshëm është edhe ajo fat prezant pa pasi Ivanović është një serb i mirë. Jo, jo, s'është serb i mirë, po deri sa shpallë ajo na dim që kanë roja të Urës, abden po është keq se tamamon. Është dyshuar i kryesor për sulmin e vitit 2000 në mitë. Po, 2000. Ndaj popullatës shqiptare. Ne kemi pa zonjë në studio me dëshmi ka ardhë. Po, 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 veç është ai ka vdek, një njeri që vdek pa marë parasysh është jo mirë me akuzu, ka vdek i ka marë të gjitha sandet e këqia, po... Po varët lavdja, po si trajtojmë atë, sepse ai mund tjetë inspirem pas taj për tjerë. Jo, jo, jo. Të jetë se cilin në pozicion e vetë, zëtë. Po, po, se cilin pozicion, po në momentin që ka vdek, është edhe qërtja e... Zëtë Jakupin, si kur nuk e ndëgjuam fare, zëtë Jakupin? Jo, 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 në diska du me to, jo. Pa tjetër. Vici ka vdeka, po, dhe më shë vici ka vdeka, sa me thore? Po, nuk është njeri mirë tash. Po, jo, jo, na, po... Mirë, a Fërdita, dëgjom, ne po shkëpusim sekuenca nga kjo seancë që është mbajtur dje, por nëse flasim, okej, kjo në base edhe është për konsum të brendshë në politikë, ne e analizojmë, shojmë bashkë se që ka ndodhur, është absurde të cilësuhet në base në këtë moment një ishë politikan që ka tërturuar shqiptar si politikan i shquar, por kjo është pikpamja që Gërvallë ka vendosur të shfaqe OKB. Duat kaluet të këngjela, sepse nëse shohim në fakt pozicionin e shteteve ka rëshi disa zhvillimeve në Kosovë. Ta zëmë, u përmend shumë edhe mandati i Umnikut. Zotin Gjela, përshëndetje, mirë se vjen në Kosovë Today, kënaqësi të kemi. U përmend mandati i Umnikut që Amerika në fakt tërhoqi vretjen, që shumë shpesh Umniku bën raportet e një anshme, që i bie nuk e përfshin Kosovën në të, apo e mban anën sërbe, por që pati vretje pak për veprimet e pak koordinuarat Kosovës, në Gjela. A ja tërhoqi vretjen Amerika-Kosovës, pyetja për ju? Jo, Amerika nuk ka se si a heqë mbështetjen Kosovës, dhe atë anë kjallë boshe që i nëzjerë në Beogradi. Amerika e ka pështiur e Kosovën, zonjë. Që atë nuk e do tjera? E janë kotë broçkula. Nuk ka mundësi. Ishtë një shtetë i pavarur me mbrojtje ndërkomtare, dhe mbrojtje ndërkomtare e drejtojnë shtetët bashkuarët në Amerikës, të cilët kanë bombarduar Belgradin për qërim në Kosovës. Qërë tjera, tjera në këtë fjallë të spunëve të Belgradit. Por, përfaqësuesi i shtetet të bashkuarat të Amerikës në OKB ka shprehu shqetësimin për veprimet e qeverisë Kosovës, të cilat i ka quajtur të pak koordinuara. Cilat janë të pak koordinuara? Po në basek për këto në veri. Po të kujtë, për Kosovën apo për Serbinë? Për Kosovën. Si ka thënë? Nuk u koordinuan me ndërkëmtarët në marjen e masave dhe shtrirën autoritetit në pjesën veriore të vendet. Kjo ishte ankesa kryesore. Ndërkëmtarët cilët janë? Edhe njëherë? Cilët janë ndërkëmtarët? Po, jo, jo, është përfaqësuesi i shteteve të bashkuarat Amerikës në OKB. Tua lexoj deklaratën që ta keni më qartë? Thotë, mbesin të shqetësuar për veprimet e pa koordinuara nga qeveria e Kosovës që nuk janë në përputhje me zotimin e Kosovës që të punojnë në këtë drejtim. Këto cenojnë jetesën e komuniteteve dhe cenojnë rrugtimin drejt normalizimit të marrëdhënieve. Dialogu është rrugtim i dakorduar për normalizim dhe progres drejt institucioneve evropiane. Në rregull, po ta pashu do flasin, si do flasin, do të ketë luftë? Zonjë, politika e lartë ndërkombëtare i kërkon Serbisë dhe Kosovës të hyrë në bisedime për të zgjidhur problemin e njohjes njëri tjetrit. Dakord jemi? Po, ju kishit të kaluarën që Kosovës nuk është se i duhet shumë njoja nga Kosova, nga Serbia në fakt. Më mirë do të ishte të sigurone një ulëse në OKB dhe si pas jush këtë e vendosë Amerika. Po mirë, po në OKB është diçka tjetër, hysh në OKB dhe... Dijonit ju themi një zonjë, Amerika nuk ju humbet luftët, pse shqetësojnë i këtë? Kosova ka dalë pavarur me një luft të cilën e ka drejtuar Amerika, ka bombarduar Beogradin. Si e kemi harruar në këtë? Zotrin Gjela. Dovim tek Shqipë, në këto momente, Kosova shteti pavarur. Pavarësinë e Kosovës e ka pranuar nga të parë dhe Washingtoni. Po. Qas jasim tjera? Por, zotrin Gjela, çështja tek pavarësia Kosovës është pikërisht tek shtrirja sovranitetit. Dhe pas ta i kishim diso aksionit të qeverisë Kosovës, në anë të të cilave është tri sovranitetit. Po ishte çështja e mbylljes së bankave, mbylljes së postës, gjithashtu
tabelat, krejt këtu u ponë si presionin da i serve që jetojnë Kosovë nga spektrin dërkomtar. Dhe këtu shiet vendi ku shkelur do të thotë ajo dakordanca në mes të Kosovës dhe Aladve në lidhje me këtë çështje. Ora ti bën diskutim apo pyet? Jo, pyes. Por vetëm ju tregova deri në fund. Se... Një minutë, nuk kuptova gjë fare. Unë dua pyetje zotri. Ata bëj një pyetje zotri Xhela. Po e bëj aty kur të vesh kur dalësh me atë televizion e Kosovës. Mua më bë pyetje, cila është pyetja? Pyetja është kjo kështu, me që folim pak a shumë për qëndrimin tuaj se Kosovës nuk i duhet njoja nga Serbia, sot si e shini këtë proces? Mendoni se vazhdon Kosova të ketë nevoj të njohë Serbia, apo mundet edhe patë? Dëgjoni që themi gjëtë, këta dini mirë, ka një regull në politikë në luftës. Si kush është, cila e Serbia dhe kush është Kosova? Serbia është shteti mundur në luftë. Shkërkoni me atë. Kosova e ka mundur në luftë zonjë. Dhe në luftë ka fituar qlirimin e vetë shekullor. Dhe ka shpallur pavarësi. Nga kush kërcënojni? Nga Kosova? Nga kush kërcënojnë Kosova? Ma të regoni, nga Serbia? Nga Serbia? Akti terrori rasti Banjskës, kush nga ka sënue? E në Banjskë, e pesë ikë në Banjskë. E qa do të thotë kjo? Nuk ku sënë, a i sënë terrorist është? Ka aktakus, ka ngritë organe lisbatuse aktakus, por asin e bazës. Dhe të thua si një profesionisë... Zotë Arimi, zotë Arimi, Gjela nuk e preferon shumë debatin, ta të gjojnë pak dhe më pas dhe është tjere. Pa jo, mare, va. Zotare, unë nuk bëj dialog, unë bëj vetë monolog. Pa tjetër, edi që asë janë tuaj dhe... Edim që asë janë tuaj, zotë Gjela, me që të atë, okej, do vazhdojmë dhe flasim bashkë. Ju pres një njojën vitin tjetër në vitin 2025? Nuk kuptova, edhe një gjoj... Përmendet pak më herët që një njoje mund të vi vitin arshëm. Ju referuat këtë nga Serbia, apo një ullëse e në OKB? As një ona. Unë do them, unë them që gjithë qështja e Kosovës është në suzerenitet Amerikan. Kjo nuk diskutojë. Dhe e vetëmja gjë që duhet bëj politika Amerikane, në funksion të garancisë e Kosovës, është këta futin OKB, jetë antarë OKB, sepse Amerika e ka njohër pavarësin. Ta një linë problemi, sa shtete janë bërë që e njohën pavarësin e Kosovës? Fakti që Amerika nuk për më ndërmerë aksionin për ta futin OKB, kuptohet që duen dhe disa shtetet të tjera. Po ta e ka e ndorë, do t'e kërkoj kurti politikës amerikane, Kurti nuk pare ka mirë mardhënjen me ta, se nuk kuptoj dhe që farë bënë, po Vjosa Osmani do të kërkoj. Pra, Amerika ka në dorë antarësimin e Kosovës në OKB? Në ndimoni të marim të kërjojmë antarësimin e Kosovës në OKB. Por e qartë, zotin Gjela e patë seancën e djeshme, aty Gjurić përmendi në faktë si kur i bëri thirrje shqiptarve të mos e votojnë Albin Kurtin. Qka deshi të thoi Gjurić me këtë deklaratë? Politike. Zdo të të mësër, zdoj, unë duhet të di si janë mardhënjet e Albin Kurtin me Washingtonin. Shma duhet më që fanë ata janë të mundur. Por, do t'i bëj shërë, do t'i bëj shërë, apo qëfarë? Qëfarë, si e si e dëshfironi ju në faktë? Si ka mardhënjet me Amerikën, kryeministë e ju e zonjë. Nga kjo që pamë djenë, në faktë? A, pra, atere nuk mund t'jetë me kryeministë. Pik. Nëse nuk i ka raportet mirë me Amerikën, nuk do t'jetë me kryeministë Albin Kurti? Ja, do të gjemi tjetër. Po kush mund të jetë pasar dhe si kërti? Do me kuptoni si është politika. A i do të amërë. Shumë drejtë e ka, drejtë e ka. Pajtojnë palilistët me ju. Keni krijuar tifoz këtu. Jo, po një kryeministër që nuk qëndronë raporte me të mira me Amerikën, qëka i duhet vendit një kryeministër? I tjilë. Po të pysim, Afëtita, të pysim Gjelen se kush mund tjetë pra zëvendësimi Kurtit? Nëse Amerika nuk e to. Ate zgjedh parlamenti, ajo është qështje zgjedhi në shqipë. Por, zotrin Gjela, në këtë moment, si është një punën e dere tanishme të Kurtit në lidhe me asociacionin? Do të akrioj aji, apo i do? Zotrin, nuk më duhet në fare asociacionet dhe stër asociacionet. Unë duhet di, unë duhet ju them një gjë që është thëmbra akilit. Cila është thëmbra akilit për eksistencën normale dhe triumfin përfundimtar të pavarësisë Kosovës, mardhënje shumë të ngushta me shtetet e bashkuarët Amerikës.
kryeministri ose presidenti juaj që nuk ka marrëdhënie të mira duhet largohet. A do të largohet ai në zgjedhjet e ardhshme, zotrin Nxela, çfarë mendon ju? Ata zgjedhjet zotëri ka populli. Amerika po don me themelu asociacionin me shumicë komunave serbe dhe këto janë kërkesat e amerikanëve, edhe evropianëve, edhe Albin Kurti spisbaton. Kaç? Edhe është obligim shtetënor dhe ligjor i shtetit Kosovës me themelu asociacionin apo vetë menaxhimin, siç e thot tash Albin Kurti? Ja, ja, nuk ka kërkuar, Amerika ishte e para që nuk pranoj fare ndërum asociacione me kësar. O zonjë, ju lutem. Po, mbaroni zotrin Nxela, pa tjetër. Ju lutem, mos. Nuk i fare. Nuk i njoh ku cilët janë. Ju lutem. Zonjë, unë kam ardhë për ty, në qofë se do të vazhdojmë. Po, zotrin Nxela, po, në fakt ju thash edhe tëftuarve të tjerë që ju preferoni më shumë të flesni dhe do ju mbajmë edhe pak minuta, më pas ne do e vazhdojmë debatin këtu. Në fakt, në të kaluarën këshit thënë se, sepse ju deklaroni çdo ditë në media dhe nuk dini se nëse ju kujtohet kjo deklarim që keni bërë, por në fakt nuk ka më shumë se një vit, këshit thënë se Kosova do të shkoj deri në Nish. Si e këshit menduar këtë? Deri atje keni territorët? Pse nuk e dini, e dini historinë ju? Po, politika juaj nuk është politikë force. A, është të ndërkëja, që është? Nuk është politikë force. Unë flasë për kufit, kufit e botës shqiptare në Balkanin përëndimor, në këtë zonë lartë janë dhe në Nishë. Nishë ka qenë, Nishë është... Kufit demografikë, o fjallë, në shpëndarës për polësisë. Një minutë, ju lutë. Ka qenë qyteti madhë dhe i lire, dini me me? Që të njënisim? Pra, tani nuk ka rëndësi kjo, ajo ka qenë retorika, i mja, tani po flasim për fakte. Por, me që ka një proces gjedhur në Amerikë? Tani po flasim për faktin. Mardhënja shqiptaro-amerikane e Kosovës me Washingtonin është domosdoshmëri për juve. Edhe për ne shqiptarët këtu. Për gjithë botën shqiptarë në Balkanin përëndimor, ta dini mirë që mardhënjet me shtetet bashkuarët Amerikës janë domosdoshmëri. Kush ka qenë i pari që na kam brojtur nga fukit e mëdha? Austro-Hungaria. Ajo e ka dhënë pavarësinë e Shqipërisë. Tani, Austro-Hungaria nuk është më, politika amerikane në ka marë në proteksion, në mbrojtje. Në mbrojtje në kuptimin aliancës. E qartë, po. Dhe në ka dhënë një shtetë të dytë. E dini ju që 4 analistët më të mëdhej të Anglisë para, dhe më thënë nga viti 76-82, kanë thënë që lufta e tretë botërore shpallet për Kosovën? Po. Luftë botërore që ajo, është bombarduar Beogradi, por, është bombarduar Beogradi, por prezidenti Amerikan ishte brillant, dhe nuk e larë dhe Rusia abstenojë në fshilë sigurimit. Si që nga në gjera të thjeshta këta, zotri. E qartë. Në gjera të esenciale. Pastaj, se që futë, se që sa shpion ka Beogradi, një ish kolonit Beogradit në Kosovë, ajo është qështja juaj të zgjidhi. Zotin Nxela, atë ju pys pak edhe për procesin zgjedhur në Amerikë. 6 ditë në ndajnë nga zgjedhjet presidenciale në shtetet bashkuarat Amerikës. Rezultati është, apo në parashikime thonë se janë shumë gusht njëri me tjetrin, kush është më mirë për Kosovën? Cili kandidat? Kamala Harris apo Donald Trump? Ta thonë që Trumpi, shiko, Trumpi ka një lidhje me Moskën. Por ama, pavarësin e Kosovës ka qena i president. Kemi realist. Nuk ma mëndja që politika amerikane, pavarësish nga prioritetet që ka një president, të ndaloj doktrinën e politikës amerikane, se politika amerikane, politika jashtë amerikane është doktrinë. Dhe doktrina e Kosovës nuk rëzohet. Është bërë luftë botërore. Tani, vim të zgjedhjet. Unë jam me Harrisin. Ma, ajo më përqenë më shumë. Apo? Ajo është në dorë të opinionit politikë amerikanë. Por në them që kushdo që të vinë nuk ka rrezik Kosova. Asë një lojë të rejtje mbrapa, sepse është fituar me luftë botërore. A mund të rikthehet çështja e territoreve, shkëmbimit të territoreve me Trumpin, apo është çështja e harruar kjo? Por nuk e ka nisur Trumpi çështjen e territoreve. S'ka nisur Trumpi. E ka nisur ata tuaj që janë në burg zonjë. Pse ngatroni këtë? Ata që kanë dashur të japin territore në kuptim federativ, janë drejtuesit tuaj, janë në burg sot e dini.
Kjo është e vërtetë. Duhet jemi të qartë për këtë. Por a kishte për krajen, zotin Gjelja? Nuk është se kishte për krajen nga Amerika. Politika amerikane ka një doktrinë. Ato që janë fituar në rang ndërkombëtar, nuk i prek dot asnjë president që vjen. Pavarësisht se kush i ka fituar, sepse është doktrinë e tyre e brendshme. Dhe quajnë inner conflicts. Nuk krijojnë ata inner conflicts. S'ka asnjë gjë. Kosova është shteti i pavarur. Pastaj çfarë do bëjnë luftë botërore? Ja. Pra, çështja që ndron këtu. Mua më intereson një gjë kryesore, që qeveria e Kosovës do të jetë krejtësisht pro-shqiptare. Ka i duan. Do të jetë deri në maksimum me shqiptarizmin. Faleminderit zotin Gjela. Faleminderit për këtë mesazh. Çdo qeveri që vjen te ju duhet të jetë në mënyrë absolute me shqiptarizmin. Miropafshim. Faleminderit kënaqësi të të kishim si çdo herë. Faleminderit për këtë analizë tuajën dhe vlerësojmë shumë. Faleminderit. Pra ishim bashkëtu me avokatin Spartak Ngjela. Faleminderit edhe të ftuarve të tjerë për mikuptimin, por megjithë e kemi unik zotin Ngjela. S'mund të ta mohoj. Politika e tina me ndjenjë që ka futur kot. Okej, okay, domosdoshmë jemi... të bashkuar të Amerikës po thot që s'po kërkojnë themelim asistencion. Është absurde. Ky se di a angon lajma çfarë punë tina. Ambasadori i Amerikan. E mbyllëm. Çdo takim, jo, çdo takim zonë e on lyp me themelos se zonë. Ai thotë jo. Në takimin e fundit është kjo, por ta dëgjoj pak zonë Jakupin. Nuk e pati rastin fare klas. Unë kisha pak diçka të shtoj lidhje me të vrarën, domethënë Oliver Ivanovic. Gjatë kohës kur ai ishte gjallë, domethënë vinte shpesh në Berlin. Dhe bashkangjite me shoqërinë civile, vërtet unë përhet fare e njoftë atëherë, edhe fliste bukur Shqipen, edhe bisedonim kështu, dhe më thonë Shqipen. Por pse një politikan mëson Shqipen, a e bën atë, a duhet të harrojmë ato të bëmat që ka bërë dikur? A i ka jetu me komunitet shqiptarë, që atë normal që ka mësu Shqipen? A i ka jetu në verin Mitrovicë, u rritu lindë atë, dhe ka bashkonu me shqiptarë atë, a i dim? Por shi si një përshqipen, A, zotri... Për integrimin e sërbëve, dhe pastaj, do më thonë, dashtë... Opo, zotri Jakupi, më faj vetëm pak, kjo ishte në momentin kur aje ndroj vine ti politike, por si kur po arroni si kush është aje. Më erët dhe Jona, që këtu në studio, ne dëshmuam madje edhe me video se Oliver Ivanovic ishte prisi rojeve Turës. Dihet publik. Ose për ta bërë më aktuale, Jakupi, për ta bërë edhe më aktuale, e reja e veja në fakte Oliver Ivanovicit, pra bashkëshortja ti, bashkëdimisht ka thënë se po kërsnë nuk nga shqiptarët. Tash, pas vdekjes së tij. Vetëm sa desha me shtu këtë parë çështjen, këtë parë plotësimin dashja me po. Por nëse keni pyetje tjetër, sa i përket zotit Ngjela, si është avokat ekspert, nuk tha mirë për ta për Albin Kurtin, duhet të jetë në Shtetet e Bashkuara, e dihet se është, por ai duhet të shikojë edhe politikanët që janë në Shqipëri, që vërtet është Shqipëria. Por çfarë ju bin se është zotri Jakupi? Ne po ndalemi ku flasim për politikanët tonë. Patjetër zonja. Nuk edhe një çasti mbase për ta bërë edhe për zotrin Ngjela, ai nuk është më pjesë e diskutimit këtu, nuk është ai aktori kryesor i marrëdhënieve të Kosovës me Amerikën apo me Serbinë, tema këtu është politikanët që na përfaqësojnë, në fakt Ngjela është thjesht jep një opinion. Nëse bën zoti Jakupi apo nuk po të kuptoj në çfarë relacione të mira qëndron Albin Kurti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ma thuaj lut tani herë kur Albin Kurti ka shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ka hyrë në Departamentin e Shtetit dhe ka bënë një takim të rëndësishëm së lartë. Ma thuaj ti të nivelit të lartë. E tjetra, ne që 4 vjet apo 5 vjet kemi pas Biden në krye të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, njerin që na çdo shqiptar i Kosovës e din që lidhjen që Biden e ka me Kosovën, për shkak të djalit tij këto. Dhe as Kurti nuk e ka shfrytzuar këtë lidhjen, këtë sentimentin që Biden e ka pas me Kosovën. Domethënë, kur gjë nuk ka Kurti që ka bo me Amerikën tor 4 vjet qeverisë të tij. Por tradicionalisht me republikanët duket se kemi pasur më shumë suksese, a? Jakupi? E jo, unë po them se kjo është ajo çësja e politikanëve perëndimor ndaj Kosovës, ndaj politikanëve shqiptar. Për shembull, Albin Kurti është politikan i pakorruptuar, një gjunjë mirë, edhe vërtet po prezanton sigurisht Osmanin, po prezanton Kosovën shumë bukur,
dhe ndoshta por asnjë kryeministër nuk është akuzuar për korrupsion direkt. Asnjë kryeministër, ata ministra akuzuar për korrupsion. Lutna. Jo, a do të thotë kjo se politikanët e korruptuar do Amerika, sepse kështu po i bie zot Jakupi. Me fjalë tjera e thoni se politikanët e korruptuar i do Amerika. Po jo, për fillim asnjë kryeministër s'është akuzuar asnjëherë për korrupsion. Mund të ketë qenë ministra të tyre, por drejtë kryeministrës kemi parë tash. Qelltarët e tina Çadokët, për shembull, ata shikojnë në një proces. Për shembull, kohën kur Albin Kurti ka protestuar me vetvendosjen kundër asociacionit, kundër shkëmbimit. Po, kohë kryeshteti i Kosovës, edhe në fund a peskoçare pa bue. Në demarkacionin me malin e zi, atëherë ka pas disa kablograme siç i njohur që e kanë shënuar, domethënë, po them që edhe me vetë ato shpionazhin e tanëve që kanë thonë që kjo është e rrezikshëm, kjo është bolshevik, a faktikisht ajo është njëri në atë aspektin proper ndimor. Po kush tha se Albin Kurti është, më fal, zotri Jakupi, ju po ja akuzoni dikë për spionazh. Kush është ai? Kush tha dhe çfarë tha? Sepse ju thot spionazhi i ndodhur. Kush? Shiko, çka është e keqja se politikan ton, vërtet është një sistem shumë i prapambetur sepse ne nuk guxojmë të folim keq për njëri tjetrin. Më thonë, si në gjdo rast që e shfridzojnë ku shkojnë Amerikë. A mund t'i klasifikojmë si spion ata? Ashtu si që klasifikua atë ju pak më parë? Edhe në Austri, ka parti komuniste, ka në Itali parti komuniste, bile 0.01% ka edhe në Amerikë parti komuniste. Mirë pa ata nuk janë do më thonë të dikun që slun e rol, ndërsa nëse tashte, se do më thonë që kanë thonë dhe për para Amerika ka frikë, se ndoshta një forcë pro që nuk është pro perëndimin, ndoshta po vjen fuqi, se shiko, për shembull ne e dimë. Edhe kush është kjo forcë pro perëndimin, zotëri Jakupi? Çdo politikan, sikur një kohë që e dimë na që mos i përmendim me emër, kur ka ndonjë fotografi me Putinin. Ata e kanë një pak a shumë rrezikun edhe kanë thonë shiko, për me shpëtu vetë vetën, hajtë ta krijojmë edhe një lidhje. Kjo është frika Amerikës, mirë për nuk do të frikësosh. Okej, kalojte Maliçi pak lutem se ka një reagim lidhur me këtë. Por cilët janë, zonja, jo, vetëm një sekund, cilët janë ata shqiptarë që krijojnë lidhje me Putinin sot, zotëri Jakupi, sepse kjo tash po dalë me një nivel tjetër. E ka duket e ka për një fotografi në hall të një konference, e ke për atë? Po, që ato e ka fjallet. E di për cënë e ka. Partizant e vetvendosjes në alën e Sillën e Pshtillën. Qaj thuti? E përmeni një fotografi që ka dalë me një konferenzë dhe kështë apodionë. Mirë po, që ashtu po ndohë që të gjedi. Por gjimet e mimoza kusari Lilës me Radushishin, qaj e në ato? Lutna, qaj politikani që bëjë përmeni të zotë Jakupi, ka pas një mardhenje jashtë zakonisht mirë me Amerikanët ty. Presidenti tashëm Amerikani dim fort mirë se si e ka quajtur George Washingtoni e Bash Hashim Thaqen. Do më thonë, mos i bëjtë të ndërlidhe asë. Edhe duna me tragu edhe për korupcionin. Duna me tragu. Se thonë nuk ka pas korupcion. Kjo, më palë, që apo do t'i korupcion matë malë se sa ministrat e ti që ju ka ndolë aferat matë mëdojat mundshme të korupcionit. Ndash me ambalajimin. Ndash me rezervat e... Okej. Ndash gjithë që atë më thonë, aferat Jo, nuk janë, i ti kimi pa vendimet e gjykatëve, janë dokumente që janë botu, janë dokumente, nuk ka thonë për kur që nuk eksistojnë ato dokumente dhe nuk, janë dokumente të sakta, vendimet e gjykatës, po besoj që në një të ardhme, kena mi po edhe unë edhe ti edhe nështë a kena mi po ata njerës prapa grillave, pikërisht për shkak të këtyre aferave korrupsive. Por, dëgjoni vetëm pak, se ne nisëm për OKB-n, që në fakt këto çështje lokale nuk është se interesojnë ta zëm, nuk është se fliten atje. Atje flitet për raporte gjeopolitike, dhe kjo është në bazë substanca e këtij diskutimi këtu. Jo pse duhet mohuar këto që flisni ju, por megjithatë koha e kufizuar duhet ta orientojmë diku këtë diskutim. Jeton dua të kthehem tek ti sepse pas kësaj që pati këtë paraqitje Donika Kërvalla Shfarc, pra ministra e punëve të jashtme, ka reaguar lista serbe. Se do të reagoni, nuk është qëka e rejtë. Por qëfar thanë në fakt, sepse u përmend Radojgjis shumë, përmendet edhe në politikën lokale gjdo dit përthuaj se, është një personi cili normalisht nuk do duhet ishte i lirë, ja kërkoj edhe përëndimi Sërbis këtë gjë, që duhet në dëshkuar, duhet marë dënimin, apo duhet gjykuar dhe në gjajshëm. Por kjo që thotë Liza Sërbë, do Donika Kërvalla në atë paraqitje të regoj fiksimin e sajnë dhe Milan Radojqiqit, të cilin vazhdimisht e përmendi, por arrojt përmend atë që dëgjojmë e lexojmë në media shqiptare me ditë të tëra, si që zyrtarët e partisë në pushtet, me urdhër të kurtit, e thirën dhe lutën të sigurojë votat për zgjedhjet e presidentit. Po, përgjimet e
Mimoza Kosari Lilit, aty në fokusume, dhe votat që ju kanë vi për zonin Osmanit që kanë votu dhe i kanë lut për me bo ato... Për Kosova nuk është se e përduri mirë politikisht? Jo, jo, s'ka ditë, jo. Temnit e veshte, kem një ministre të punët i jashtme, në thëmë në atë aspektin tamën jo njërzdor në aspektin e punës dhe në aspekt profesional e ki total analfabet. E dim, kupto dhe, unë se di zoti Kurti për tash është fundit mandatet, po shpresojmë që të vije në qeverinë e arshme një minister, bile që është i fushës, Të ndalim pak të kjo që ka ndodhë, këta që erdhen me këto vota. A mund të nga thot me fjallë tjera, a radojqisë se u bëra onë me presidente juve? Po, ka drejtë se këta kanë lypë, e kanë kërku dhe jo rasisht aj e qëtë atë fotografinë e Oleksi se njerë këta i kanë sulmue dhe prapë ju mbo argat të tyneve. Êshtë përgjimi i me Mimoza Kosari Lilit, që i pritët me mu dalë ende dhe ndoshta i qesi në moment e caktuar dhe këta e kanë kërku votën për më zgjellë zonë Osmani në kryet vendit. Pik është kjo. Por atë të thelbi i këtina. Po, në fakt, ajo që pati dy gjëra, në fakt, edhe djenë në seancën e djeshme, a fërdita, fillimisht u konstatua në një farforme që unë miku nuk po paracet raportet të drejta. I ka të një anshme kryesisht dhe bëhet fjalë për anshmëri drejtë Serbis, ma ti pati propozimi që edhe fare të shuhej kjo mision në Kosovë. A fërdit? Janë që janë kanë gjithë në kavartë Kosovës rove të fundit, se s'po dëgjoj bashkë. A, përse le të mirë? Oke, duke se s'kemi qenë mirë me zërin. Atere, pra, një gjejë mirë që ndodhi në fakt djenë seancën e OKB-s, ishte një vlerësim se Uniku në fakt po raporton një anëshëm, duke janë bajtur anën Serbi. Ma tjepati propozimit që edhe këj mision të shuhej fare. Cilat e në dëmet që i kanë ardhë Kosovës pra nga këto raportimet e një anëshme? Po me vetë faktin se nuk raportohet situata qëfar është realisht në Kosovë, atër janë të dëmshme kur paracitët, do me thanë, qështja e ose nuk po dëgjoj për në të lejtë zoni. Okej, ju lutëm regjia sistemajni, zërin se duke që ka përsëritje të fjalëve, a vërdita dhe naturisht i pengon gjatë komunikimit. Por ndërko, Zotëri Jakupi ka një komend, po Zotëri Jakupi, deri ta kemi gati zoni Maliqi, vazhdojnë. Po. Ne do me thonë këto paracitit në qilë në sigurimit, në OKB, në OKB, përshamë në do të ishojme vazhdimisht dheri sa të është rezoluta 1244, dhe nuk mund të bëjmë si që po thot i hona shbërjen e unë mikot, pasaj të mos kemi paracitit. Pa u ndryshuar ose heqër rezoluta, këto paracitit do t'jenë vazhdimisht, sepse në këtë rezolut, që vetëvendosja vazhdimisht e ka kritikun atë aspektin që akoma aty po figuron edhe pse është shpallu përmërësia, o këbëja spenje si shteti përmërë dhe... Por, a ka ardhur koha Jakupi që duhet një ndryshim këtë drejtëm? Kemi pritë për shpakë, më falë. A kemi pojë një herë një paracit e këshilë sigurimit pa qenë bashkë Serbia me Kosovët? Jo, jo. Këpi vjenë sigur se faktikisht apëshe. Kuptohet, por këto deklarime atje në OKB, se Uniku s'po e kryen si duhet punën e vetë, a i bje që përshkojmë rrit një situatë të rejë, që mund t'i konvenon të Kosovës më shumë base? Po jo, se besoj. Nuk e beson. Uniku është në këtë pjesë akoma dhe ne nuk mund t'a mojmë këtë fakt, sepse është në fuqi rezoluta 1244, rezoluta është e mirë në atë aspektin saj për këtë sigurisë, sepse e mbronë kufit e Kosovës, mirë po me këtë rast janë ato qështje tjera, sepse asto së këja, si që ka patë ndaluar në gudzonë për shemë nesër, kur të forcohet që ta merë kontrolin, pa u hjek 1244, edhe kështu që në seherë këtë jemi në mbrena këso rezolute, në vazhdimi shkojmë dërë përdore me Serbi në OKB, pa mërësisht argumenteve që i ndrojmë kunder njëra tjetërës, edhe pra të arsye ne këtu duhet të punojmë, si që ta dhe Zotin Gjela, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të 4 vite kanë bërë shumë pak, edhe bashkësia ndërkombëtare, sepse këtu duhet të ndihmojnë Kosovës në arritjen e shtimin e numrit të njohjeve, ndërsa sa i përket kësoj bashkimit evropian. Jo, Amerika, po me nënë që mi t'i përru njohjet, a peta, te ki ministrën e jashme që dhëtë me ljubu dhe dhëtë më mërë me ato punë, ndërum, është gabim, t'luta. Nuk i plëtson kushtet për analizë, t'luta. Pra, ju thani, Zotëri Halimi, se Amerika nuk mund në i sigurojnë njohjet, dhëtë i sigurojnë vetë. Po, normal, dhëtë me punu institucionet e Kosovës, ato, për që a ke ministri, për që a ministria, për që të punë është, dhe punë tjera. Jo, më shetit me shkuera andajer këndena. Jakupi, dëgjova se i te Halimi nuk i plëtson kushtet për analizë, me gjitha të kjo është kësoha të dejtë që s'jelë gjitha në gjyrat e diskutimet.
Do është emisione, por që se plestoj kushti, kur dush, i qesëm letrat para Majdanit, onë me ty si vijat, kur dush? Por, zëtëra, por ta të gjurëm dhe verzion në zëtëri Jakupi. Zbesoj që e tha me tendenzë, zbesoj. Nuk e tha me tendenzë, zëtëri Jakupi, zëtëri Halimi, jemi që disa kotu e bashkë, bisë të bashkë. Do është emisioni i tjilë që të kupi, e kujtë është puna që të fitojmë njoje të reja? Dhëtë Amerika të najë siguroj ato? Po, Amerika duhet, Amerika për shemëll të mos t'in dëgjoj këto kritika që avin nga Prishtina, se Albinio, Bolshevik, Albinio, kështo, Albinio, kështo. Ajo, Amerika, shtetet bashkuarët Amerikës i kanë fakte se... Për, si zëtëri Jakupi, vetëm pak, vetëm një moment. A duhet ta marë Amerika qëndrimin vetëm të qeverisë, pa bindje në opozitës, pa bindje në opinionit publik, ta dëgjoj vetëm qeverinë si pas jush? Po dhe, shiko, për shemo nëse flitet, pamvarësi se shka flitet, ajo është një fakt faktikisht, nëse flitet se Albini është kështu, se po punon, se është me Rusin, që shpithot, para mendoje, Ramush Haradinaj shkoj në Amerikë, në vend që me folë mirë për Kosovën, për me lavdru Kosovën, se po esë për para, ajo thot, që kjo person në qeveri, po në pengonë, është me Rusin. Faktikisht, ata njerëzit, ata të mori parasysi të jeni... Po, zonja Maliqi, pa tjetër ndërjune. Po, Jakupi, këmë i Maliqi, se urojta ka e të regulluar zërin. Po, tash, po mirë është për më duket. Okej. Unë veç mi thonë që Amerika ka ambasadën Amerikane këtu në Kosovë, është distancionu me ambasada Amerikane dhe plot organizata tjera Amerikane jënë këtu në Kosovë që funksionojnë që nga përfundimi i luftës. Dhe më thonë nuk ka nevoj kërkush, mi ka dzumë kur gjo Amerike sa ata i tinë këtë komplet që ka ndotu dhe që ka ndotu, sepse i kanë institucionet e veta këtu. E ato që ka thotë pasaj, Zoti Jakubi që ka qefë, me paracit Kurtin, sot i Jakubin a jetojmë Kosovës, jemë qytetarë të Kosovës, e shohëm baza ditore, qëfar Kurti, qëfar relacione kanë dërtu me Amerikanët. Kjo që përna dhamë ne vështë pikë... Dhe qa ka bo zoti Kurtit mirëm për Kosovën? Qa ka bo? Ekonomi dëpt, sistem juridik katastrofal, qa dënë të? Unë e kësha këshillu, unë e kësha tënë zoti Kalimi, sovranitetit, qa është ajo është... Pala, po më lani me pola, po afer nëse u këtëjma, nërveqës si ka mbajt raportet e mira që i ka pasë të raportet, Kosova i ka pasë raportet e ndërtune perfekt në shtetet e bashkurat Amerikës dhe me komplet aleatët që i ka ndimu Kosovën në luftën dhe komplet në shtetë ndërtimin. Kurti si ka rujt ato mardhënje, fat kërësisht si ka rujt dhe nga ka prune një situat izolimit të Kosovës. Por, afërdita, sepse u përmendë dhe dje në fakt... jetesa e sërve, apo komunitetit sërbë në veri, mos një kuadrimin institucione, kësaj, këti imajë që munduat Serbia të ndërtojës, sikur nuk përfshien në institucione, për, okej, mirë, ushuan strukturat paralele që kanë qenë në fakt në marveshje, është një dakordim mes të dy vendeve, për para kësaj, dhe këtyre akusave që Kosova s'po i lëtë jetojnë sërbët në veri, si që duhet, ishin sërbët që lëshuan institucionet, a vërdit? Nëse ju kujtohet. Ndodhen veprimet e Kurtit për tabela, për qa këja në atë ko, dhe serbet të lëshuan institucionit. Sepse, jehon duhet me përcërit bashkëdimisht. Qeverit e kalume bashkë me qita aleatet, komplet, kanë investu mjaftushëm që serbet të integrojnë institucionit. Por, Kurti nuk i dëboj, afërdita, nëse përjemi të qertë, Kurti nuk i tha, ikni se... Po ju mbësë, po e të më kushtimishtu, nuk i të bojnë nga institucionet. Nuk po thonë ana që Kurti me policiju ka thonë edhe shkoni dilin për institucionet, po veprimet që Kurti i ka marë, pa u konsultu me ndërkomtarët dhe pa dialogën që këtë kjo këmë me bo, nësë i kujto të kjo këmë me bo dialog me serbet lokal, pa dialogën dodi pasaj që aty në Japani. Por, zonja Maliqi, nësë i kujto të edhe këta sërbë që ishin pjesë e policisë e Kosovës, një pjesë e tyre ishin pra pjesë strukturave paralele të cilat egzistojnë atje, edhe në këtë moment kër ata u tërhëshën, a mund të amarim në aspektin pozitivë si një pik filtrimi, pa e më hu asë një fjallë që thatë jo, vetëm për është rejë si pyjtje shtesë. Dëgjo, marveshjet e maershme kanë qenë që mi ushu strukturat paralele dhe mu integrua ta në institucionet. Të njëjtët funksionojnë në kuadrë të policisë e Kosovës, duke shkëmbyrë informacione, gjeratila, kemi pasur edhe arrestime për këtë pjesë.
është pak, nështë ajo që ajo pjesë që përdu të është e mirë, se jam tërhegë, jam hegë që ajo pjesë, që kanë pjesë, kanë qenë pjesë strukturave paralele, mirë po të kipi një pjesë madhe të qytetarve të zakonshëm që kanë pas postën e për komuna, ose të shka dhe sot nuk janë. Do më thonë, ata nuk janë pjesë e institucionet të Kosovës, dhe për deri sa, serbet nuk integrojnë në institucionet të Kosovës, që na kena me kushtetute, me leqë presionin ndërkombëtar keme pas, sepse ideja është që aty ne po ju shkelen të drejtat e njeriut në mënyrën që si ju krijon kushtet për një jetesë normale. Po çfarë forme po ju shkelin të drejtat e njeriut? Nëse të gjitha po ndodhin në kuadër të marrëveshjes, e kuptojmë edhe presionin që po i bën ndërkombëtar për mos realizimin e këtyre pikave. Por çfarë probleme, çfarë të drejtat e njeriut i shkelin sot serve në pjesën veriore të Kosovës, sipas jush? Jo, si pas një... Se ju sa po deklaruat, zënja Malisi, kështu që ta dim. Arë që ndërkomtarët, në këtë pik po tiren, që për një shkelën të drejtë, okay, ndërkomtarët, thashtë, nuk thashtë shone, ndërkomtarët, thashtë... Po arestimet për një fëshklim? Për atë fëshklimen që ishte aty. Arsenjevic, që o arestua vetëm se po i bente bilbilit, apo pipit. Aja nuk i dija, kem ma shumë sa me bo pak një spektakl atu së skedit. A njëri ka dali Vučićit, a e kam pranuat publikisht media da tjeshtë. Po të drejtë të vërsh lej. Po, po, vësh, a i ka menu që ka prish të rendin dhe qëtësin publike dhe është arrestu, është intervistu dhe është lirue. Jo, jo, në kuptimin që a keqë përdorët kjo, ja kupi? Po, keqë përdorët, pa tjetër, keqë përdorët, a jo. Pa, ato i bojnë me pretekst dhe e jonë? Ato i bojnë me pretekst dhe? Që ajë farbulini ta, cili ishte ajë që tha që duhet me votua, po, Gjurici. Vullini është i inteligencës. Gjurici që ishte ngrejur zvarë në Prishtinë. Gjurici, po. Mës respektimin e urnit qeverisë të Kosovës për mëstin, edhe ka i ilegalisht dhe e ka arrësu njësia special në veri atje. Ta për njëftim. Po, ajë faktikisht, do më thonë, këtë aspekt edhe i ndimon njëzve, që ta votojnë të gjithë Albin Kurtin, sepse... Pra i shkonë në favor. Se votojnë... Po për zëtri Jakupi, a ka një... Apo ju shkonë në favor serbëve, pra, nëse po thoni sa i po i bën favor Albin Kurtit, për qëfar arsye po i bën gjurisht favor Albin Kurtit? Për shembol, unë e besoj që edhe 4 vjetë me fitue vetë vendose me koalicionin, 4 vjetë serbët do të stabilizohen, Kosovë do të integrohen, shqiptarët edhe serbë do dalin mbramje në korzo, që si ka me nënë që ka me fitu Albin Kurtit edhe një mandat tjetër? A roa latësën? Kosovës janë trashigimi... Shqiptarët dhe serbët në korzo, zëtë Jakupi. Po, pa tjetër. Po pse jo, se qiko, nëse jeti në Gjermani, na për shemëll, unë e pjo të regoj për në diçka mësant. Këtu na për shemëll kemi gjithë pa nacionit janë në Berlin, duhet të komunikojmë mirë me zveti, nuk gudzen mi bo mobbing në atë aspektin, bulizim, asë njerit në pun, asë në politik, asë në debat televiziv, ndërsa tek ne, në Bundestagën Gjermani, për shemëll të nuk gudzen, si kur akuza që i përban tashtë e opozita kondër pozitës. Sepse tipe dëmë tonë interesin nacionalit Kosovë... Jo, Jakubi, ose bën edhe në Gjermani, bën. Për 4 vjetë... Bën, a, për dita? Bën, ose zbën. Pensionet me gaz lëtsjallë, zure, po të shka po thua, Albin Kurti ka qujtë njerës në uqëkës kriminella, nuk e di që e të thonë. Shkonin hard, ju ka thot që apo rënitu i një kriminella, shkonin hard. Nuk po të kuptoj që shka po thua, nuk po të kuptoj kupe, nuk i arsutimin. 40% popullatës, Albin Kurti, sa për njëftimit të një ndërum, i ka qua në alfabet, Albin Kurti. Kjo është qështë tjetër më pas, por në tjetër, ne po flasim me drejtë të Jakupi në një botë normale, do duhe një dakordim për qështje komptare. Kjo e bë kërkur dhe diskutem. Por praktikat si janë, e kanë bërë gjithmonë në mezvete, po e bëjnë fatisht e bëjnë edhe në botë, së është e bëjnë vetëm në kështë. Por, zotri Jakupi, nëse duhet një dakordim komptar për këto gjëra, deklaratat se Albin Kurti i bën der Rusis, a janë antikomptare si pas jush? Si po me ndonë? Nëse duhet një dakordim kombëtar për çështjet e brendshme që i kemi, deklaratat e në këtë rastet se këtë edhe zotri Ramush Haradinaj, se Albin Kurti është njëri prorosë tjerë, janë këtu deklarata pro-kombit apo antikomptare? Po, këto janë antikomptare, sepse shiko, nuk guxon kurkush t'i thot dikujna që i e për shembl agenti i Rusis, ose i bashkëpunëtori i Rusis, sepse ti po kryon konflikt, do më thonë për e pri stabilitetin, kohezionin mes, ose do më thonë dialogun social që më bëhet, gjë bëhet në brenda Kosovës. Për shembl, qytetarët kanë votu, ja kanë dhonë votën, ti nëse i politikan racional,
e merr vendimet mira, ka shumë tema interesante që mund shmi tematizue, mirë po jo me ik, as une para 4 dite e kritikova dhe vendose tash do të më këthy në parlament, nuk gudzën me ik pe parlament, paramendoj, as opozita, as pozita, me lëshu parlamentin, po kjo, nëse e lëshoj, une po të them, që kjo në përgjësi se njerëz dhe që se... Jo, opozita është aty, opozita është, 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 ne duhet si kom ta krijojmë një far kulture politike. Nuk guxon pe podestakut me ik deputeti, sikur ne s'di se çfarë më thon, edhe me dal jashtë se populli ta ka dhënë votën dushmërinë brenda. Nëse duam të nxjerrë një konstatim rreth kësaj që kemi parë një OKB, sepse kjo më shumë tingëllon tash si fushat zgjedhore dhe do të vimë edhe në ato ditë shpejtjen. Inshallah. Jakupi, shumë shpejt na vjen edhe fushata. Afërdit, nëse analizojmë këtë që ndodhi dje në OKB, kujt ja mbajti anën Amerika, Kosovës apo Serbisë? Amerika gjithmonë ja ka mbajtë anën Kosovës. Gjithmonë. Do të thonë, na duhet më ju falënderu Amerikës për çdo ditë, për momentin që sot jemi, duhet më ju falënderu Amerikës. Nëse ju kujtohet, i vetmi rast kur Amerika ka qenë shumë kritike ndaj Kosovës, ka qenë një nga seancat e OKB-s, këtë vit kur u thirr një seancë jashtëzakonshme për çështjen e dinarit, kur Amerika kritikoi në mënyrë të hapur. Pra pavarësisht kritikave, Amerika ja mban anën Kosovës. Ka një opinion nga secili sepse duat kaloj tek një zhvillim tjetër seanca sot në gjykatën speciale. Kujt ja mbajti anën? Unë mendoj që po mos janë shtetë bashkuara të Amerikës, Kosova s'mund të vijë këtu dhe pa Amerikën asun të qesëm asnjë hap, as për të urës verit Talbin Kurti që u zbraps, as çdo moment me bomës për konë Amerika na kapitulojna. Jakupi, një opinion për këtë të shkurt dhe kalojmë në diçka tjetër më pas. Po, vazhdimisht duhet të jemi me Amerikën sepse janë miq tonë dhe e kanë kriju shtetin tonë. Këtu na shta duhet një dialog më i mirë tash edhe i qeverisë këtu dhe i vetvendosjes, po nuk besoj që ka një mëskuptimi, sepse do më thonë mund të ketë ndështë ndë njëherë një keqë kuptim, ndështë nga njëherë Amerikës nuk e kombinon ose veprimi që i ka bo Kurtit shpejta për të arritur mbrenda 4 vjetëve një vendim ose një proces të ndryshëm, kështu që nuk besoj që ka një farë kundështimi ashtë të malë, sepse socialdemokracia është edhe në Gjermani, në Austri edhe në çdo vend tjetër. Nuk ka nevojë të themi njerëzit bolsheviki, komunistë, diçka tjetër, sepse kjo nxit edhe reakcion. Është kryenësia e Zotit Kurti edhe por një copë votave, atje për hapjen e Zonja Maliçi. E morë mendimin nga Maliçi, kalojmë në diçka tjetër, në fakt, si që dhe mund të adini, tashmë edhe po vazhdojmë të mbanë seancat në dhomët e specializurat Kosovës në Hagë, atje ka vazhduar dëshmin e ti, dëshmitari Nureddin Ibishi, i cili në fakt është pyetur sot lidhur me Enver Sekiraqen, për të cilin tha se e di që është i arratisur nga drejtësia Kosovës, sepse duket se nuk ka të bëjë me këtë, normalisht me këtë zhvillim të fundit të Enver Sekiraqes, po gjatë periudhës së luftës. Kanë arrestu këtë. Sepse ai teksa u pyet për këtë, lart kuptohet se Enver Sekiraqa kishte deklaruar